Jo, përshëndetje njerëz, nisemi te kjo video një Albanian Gaming YT. Kjo është video e dytë e këtij kanali, për shkak se videon e parë kom bo me 20 janar. Shpresoj që kjo video ka më pëlqy. Edhe kena me bo një VS kundër Patokut. Patoku është me thonë një djalë në Discord. Është shumë i fortë në FIFA Mobile, unë e di që huja kam shumë pak shanca me mujt Patokun. Patoku e ka 112 overall, ndërsa unë e kam 111. Patoku është, me thonë, është moderator në live stream në Kick tek Leonardo edhe te Mateo. Jo, pas ka nis Patoku për me lujt. Tashti kemi apo këti njerëz, është shumë super ekip. Qërë një statistikat e tij kundër të mijat. Më vonë është shumë pak shans, plus kjo është legendary 2, unë jam World Class 2, po unë nuk luaj shumë head to head. E di që kjo video del nashta pak e shkurt, po nuk kam shumë kohë me bo video, që shikoj në super ekip. Menoj që ka shumë ekipin, një për ekipe më të forta që mund të bën lojën. Mirë që ka, po ju tregoj që nëse humbi 4-0 ose diçka e tillë, mos u çuditni shumë për shkak se Patoku ka shumë eksperiencë FIFA krahasim me mua. Me sa e di e lun që 4 vjet, do të thonë për FIFA 21. Edhe normal. Jo, Natal është super lojtar. Unë kisha pas dëshirë shumë me pas në ekip temin, me pas me të bëjmë. Për ty se e s'duroj dot, në të ditë po qaj me lo. Komunov më lut mirë për video, po është shumë vështirë kundër Patokut. Më lut shumë, shumë mirë. Njerëz, mos u çuditni shumë, se për një me dikush, nëse keni luajtur ndër me të, besoj e dini që është shumë i fortë drejtime me të, në tani barazim është vështirë me nxjerr, po nuk i dihet kurrë. Jashtë. Kohler. Scott McTominay. Joe Cole. Hernan Crespo. Veç kështu me asnjë mbrojtës. Asnjë mbrojtës dhe me thonë. Nuk është që edhe Endrick du me shku në vit mbrojtjes, është shumë keq, ekipa jem më konë shumë real, nuk ka shumë koordinim. Qërë, do më thonë, shumë gabimi për, shumë gabimi i madh i portierit. Shumë gabime i portierit mu gjithë ma kushtojnë fitoren. Jo veç me Patokun, po me shumë që luj, më kanë thonë që është i keq. Normale, është free, nuk është që pritet diçka wow prej tij. Normal, do na tani një qind e Hey, Mike, this is Eric. How may I help you? Një qind e katër. Game restarts amidst Një a qenë. dominant first half performance. The scoreline tells you all you need to know. Edhe i kena shumë formacione ndryshe, With Real needing unë their kom dash me ndru better. formacionin e ba 4-3-3 balanced, po s'kam me sulmues të krahut majtë dhe krahut djathtë. And that's nice and easy for the man in goal. Antonio Di Më Natale. falni për komentatorët se kom harru me hek. Joe Cole. Di Natale. Crespo. Good patient build-up. In the end, all that possession counts for little. E kom internetin e pak keq, kështu që kur të mundohet në në video njerëz që kërkoj falje. Michael Kur Olise. mundohet në loja. McTominay. E këto më mirë. Nëse muj për shembull ja bë 4-2 është shumë mirë, po është shumë vështirë. Kevin De Bruyne. De Bruyne s'është i shpejt hiç. Normal, që kjo është karta më e fortë e De Bruyne, do të thotë që karta që e kam unë. Endrick, edhe Endrick mundohet. Ja, s'u mundu shumë. Anticipated. Really well worked. Nuk më duket se. Has to be. Për hatër të vegjes. What took you so long? Fali. Se besoj që e kom jep rasti që jo që e bën ai diferencë. Ndoshta më një gol. Si di kur He's under all sorts of pressure here. He's done well, though, to fend them off. Really strong play and a good finish too. Mua Game është me restarts with Liverpoolin. the score now 4-1. Liverpooli keq se këtë Well sezon read to gain vetëm possession. e fillon shumë mirë, ndaj pastaj për Champions League-s u hoqën të Parisit. Njerëz tani, ky këta lojtarë njerëzit janë të Do të më tregu diçka që lojtarët e ri, ku është që një FIFA, mos mendoni për shembull që ndaj lojtar që ta jep loja kështu falas, që ka vera jo shumë të madh, për shembull që e ka 105 si Martinezi, mendoni që mund me konë shumë shumë i mirë, po në fakt është huja krejt e kundërta për shkak se mendoj që ka në portier 104 që mundet me lut më mirë se Martinezi. E po të ju vetë shumë gabim boni kundër Patokut. Mu shumë herë më ka kushtu lojë Now for the finish. Real chance here. And the referee brings the game to a që close. fundoj A game that hasn't kaq ke gone Real Madrid's video, way. Well, I në think the kaq ke video, coaching kaq staff ke edhe loja, furious after that. 4-1 Clearly njerëz, didn't implement the game plan. e di There's shumë no keq real shkëm bo, effort po. either. I'm sure there'll be words in the dressing room after that performance. Kështu njerëz kaq ke video, mos harroni like, comment, subscribe, edhe shihni në video të radhës sa më shpejt që të mundet. Bye bye.